Një grua që i është lënë nov ka pacientja nga New Yorku, nga shkencëtarët në qendrën mjekësore, New York Presbyterian Weill Cornell, kam poshtur virusin pasi mori një tretman të rral, me qeliza staminale, e raporton Daily Mail. Ajo është vetëm personi i katërt që është kuruar nga HIV, tre të tjerë janë meshkuj, dhe po ashtu ekspertët kanë zbuluar dy rastet e gratë që kanë poshtur virusin në mënyrë të natyrshme. Gruaja nga New Yorku po ashtu është e sëmurë nga kanceri dhe ka marrë trajtim për të luftuar të dy sëmundjet në të njëjtën kohë. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Mirë po tretmani llogaritet i rrezikshëm dhe nga disa edhe jo etik që të përdoret e njerëzit që nuk kanë kancer të shkallës së avancuar. Për ta bërë këtë tretman, mjekët së paku duhet të gjejnë një dhurues që ka këtë mutacion të rrallë që i bën rezistencë virusit HIV. Ekspertët kanë thënë për NBC se njerëzit që kanë këtë mutacion janë zakonisht nga veriu i Evropës dhe edhe atëherë vetëm 1% e popullatës e kanë këtë. Mjekët më pas kryen një transplantim haploidentik të kordonit i cili përdor gjakun e kordonit të kërthizës dhe palcën e shtrore nga dhuruesi. Gjaku i kordonit ndihmon në luftimin e kancerit në gjak, si leukemia nga e cila vuante gruaja, ndërsa palca e shtrore siguron qeliza burimore staminale në trup. Kjo terapi me qeliza burimore mund të rezultoj shpesh dhe me vdekjet e pacientët, ndërsa ekspertët thonë se nuk duhet të përdoret e personat e shëndetshëm që mund të menagjojnë infektimin me HIV në përmjet metodave normale. Por duhet fokusuar te personat që janë në fazë të avancuar të kancerit. Hulumtuesit thonë se mund të ketë deri në 50 pacient që mund t'i nënshtrohen kësaj terapie çdo vit, nga mbi 1 milion amerikanë sapo e luftojnë HIV-in. Gruaja në fjalë ishte diagnostifikuar me HIV në vitin 2013 dhe leukemi në vitin 2017, duke e bërë kandidate potenciale. Ajo mori trajtimin 4 vjet më parë dhe ka kaluar kohë që kur është shëruar nga leukimia, ndërsa është ndaluar terapia e saj për HIV një vit më parë. Trupi i saj reagoi mirë ndaj trajtimit, thuhet në raportin e mjekëve, dhe ajo shpejt pa rezultat pozitiv. Ndonë se undal terapia për HIV më tepër se një vit më parë, virusi nuk është rishfaqur në trupin e saj. Janë bërë skenime të vazhdueshme dhe nuk janë shfaqur qelizat e HIV-it me potencial që të shumohen. Po ashtu morën qelizat nga trupi i saj dhe tentuan të infektonin ato në laborator, por dështuan. Nëse kalojnë edhe disa vjet dhe mjekët dështojnë të gjejnë HIV në trupin e saj, atëherë do të deklarohet si e shëruar nga virusi. Jam e emocionuar që rezultoi aq mirë për të, thot mjekja Yvonne Bryson. Ajo ka thënë se rasti i pacientes nga New Yorku do të rrisë shpresën për më tepër opsione për tretman kundër HIV-it në të ardhmen.